narrativa brenda kësaj konge na jep tri dimensione të ndryshme. Pra një për një situatë të një shtatzanie të padëshiruar dhe imponimit për parte për martes pastaj. Pra është pjesa e parë e kongës në të cilën në këtë rast buri prind refuzon atësin, refuzon që të majnë shtatzanin. Pjesa e dytës në të cilën gruaja shtatzën në këtë rast i tregon arsyet e veta dhe atë emocionin që edhe përgjësin që fëmija du të mohët. Dhe pjesa e tretë e kësaj narrativës është ajo ku një zë prapë të njëjtit këngëtar, një zë i shoqërisë në të cilën paraqitet ai presioni i shoqërisë që edhe paragjykimet kërshi vetë gruas, por edhe vetë situatës. Dhe këtë gojësi mirë këngëtari e paraqet me të njëjtin zë për tri skena të ndryshme, për tri zëra që vinë në tri situata të ndryshme. Fuqia e kësaj është tek veçanërisht tek impakti që të tjerët kanë në sjelljen e një jete, në sjelljen e një fëmije në jetë. Pra, ai ndikimi që prindi dhe refuzimi eventual, ajo përkrahja prej nënës, po dhe ai refuzimi dhe paragjykimi që vije prej shoqërisë. Dhe në fund me shumë emocion dhe autori i këngës e kam përshtypjen ka arritur që të prek thelbin e vërtet të këtij probleme. Ajo që ka është gëgja e fuqishme në këtë këngë është pjesa dhe vargjet e nënës në këtë radhë dhe insistimi i saj që fëmija të mbahet. Pra, për te gjithë atyre vargjeve, këgja si shumë vlerësoj e na dëshmojnë për fuqinë e nënës dhe për emocionet dhe ndjenjat e saj që kanë në rritje dhe të një fëmije dhe se sa është përkushtimi i saj për një jetë.